Zëvendës Kryeministri I parë për integrime evropiane Besnik Bislimi ka pritur sot në takim emisarin e BE-s për dialogun Miroslav Lajçak. Përmes një komunikate për media bëhet ditur se Bislimi dhe Lajçak kanë biseduar për dakordimin dhe përgatitjet për takimin e radhës në nivel të krye negociatorëve, zhvillimet e rreth hapjes së urës kryesore të Mitrovicës, mbi lumin Ibër dhe rruga përpara me planin e sekuencimit të zbatimit të marveshjes së Bruxellit dhe aneksit të zbatimit. Zëvendës Kryeministri Bislimi theksoj se hapja e urës kryesore të Mitrovicës mbi Ibër është çështje e trajtuar dhe dakorduar në Bruxell në kuadër të procesit të dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe se ajo duhet të hapet sipas marveshjes ekzistuese dhe konkluzioneve të vet raportit të Komisionit Evropian të vitit 2020, që vlerëson se punimet në urë kanë përfunduar dhe ajo duhet të hapet pa vonesa dhe pa pengesa të mëtejme, thuhet në komunikat. Bislimi nënvizoi se Qeveria Republikës së Kosovës në vazhdimsi është angazhuar si palë konstruktive në dialog. Si e tillë, ajo mbetet të përkushtuar për zbatim të plotë të pakushtzuar të marrëveshjes bazike dhe aneksit dhe bindur që nënshkrimi i saj është garanca e duhur dhe e nevojshme për zbatimin e plotë nga Serbia dhe llogaridhënien për shkeljet e vazhdueshme prej saj, thuhet tutje në komunikat.